Përshëndetje njerëz, u kthemi në video tjetër. Let's go, kështu që vazhdojna. Këtë herë jena video pak më ndryshe, jena me video reaction. Këna me bu kongën e re që e ka qitë Agon Amiga me Lyrical sën. Vazhdojna të ngojmë. Okej, para se mi anis veç pjesa hyrëse, të më bëgju pjesa e bitës pak që njëva një dy frejma, është shumë e fort. Edhe për ju që se dini që të thonë qau kë, të thonë kë glupit dy frame, të më thonë kënë është gju e editimit, të më thonë 20 frame është 1 sekund. Le për mu bej, hajtë së kaluse, bëshë zjaga. Mas pori pjesa hyrës dhe dhe stash është të shumë nice. Vlej, e kjo nuk po më shumë. Dej, stash po duke që Lyrical sën ja ka ndrysh komplet kongën. Të më veç pjesa hyrse. Të më thonë veç pjesa hyrse të më pëllqy këgja shumë. Në nejt, se din që si ko kushtet. Ko qef me jetu shtrejt. Lut, shka të më buon nuse. Në li, vishpak, vishpak. Truse, yeah. Me të nuk do me nejt, se din që si ko kushtet. Koset me jetu shtrejt. Qa lezhe të ma thil që të dej që është të allo. Që në që? Që e pesilë në qëta qa? Qa ka dasht me kalzu me kitë sen kë? Që atë e thil që atë të dej që atë? Zdi van. Zdi, zdi njerës. Se di njerës. Këta e din. I don't know njerës. I don't know se qka ka dasht me thonë autori të ma thil që të dej kështë. Edhe, jep, Ferrari shumë e fort, edhe të mbëllqy pjesa ka gjashur me Lyrical sën. Ta është të qyrën pjesën Agon Amiga, sashtë për dëmja një, së që vazhdoj. Pun pëlqen zemë e para edhe mrapa, i qyshi vishti, do me mdoll flop. Okej, do me thëmë vish pjesa pak një trup, dhe i dikon mirë. Pak shumicën e kongë që i ka, nuk ka që i ka që ashtë të mira, këti ka, me i me thënë, i ka shit. Përveç pjesën, përveç normal, kong që i ka bashkë me getin, veç kong që i ka me getin, dhe më thonë, i ka këtina që i ka në dhejës. Dhe më thonë, asë një mëzik që i ka bërë vetë, dhe i stash kënë nuk i ka dhejës, asë një ona heq. Amo që ta, po getë, asë që kënë nuk i kishë dhejës qatë shumë, po thuj i ka bërë kërri Lyrical sën, dhe më thonë, ja ka pështu kongën me pjesën që i ka marë. Dhe më thonë vendim matë mirë që pas ka bua Agon Amiga për më rikëthyje, ka qita një kong tjetër. Po ama qëta që o rikëthyje me qëtë dy kong. Dhe më thonë rikëthyje në ka bua me një bashkëpëne me një kongtar shumë on top. Pro që një klepër që të senë, pëse për e me qëfse dhe më këthy me industri që e ke lonë, që një ku nuk ke bu muzik në të askur gjë. Adhe dhe më thonë dohet me këthy me një bashkëpëne me shumë të fort. Për më rikëthi shumë fëqeshme. Jem rët nesha në një nazit e takat. Shto për ty a i lupatin aparata. Koko, Fendi, Benzi, Leki, Paku, Leki. Fak së ta shumë rëmën veç një kong. Një kong e tina më pëlqen që e ko. Që e ko e të mirë më i më thonë. Edhe është konga me Kazmenin. Që më pëlqen këgja. Që i ka bu dis gati shumë të estrodë dhe jo ka bu dis. Kështë. Që ajo kongë më pëlqen këgja, se është shumë e mirë. Tirat së më pëlqen asë një tina. Okej, e di që jeni të mbërë të më thomë pëse penoll. Për s'kam që arpa e nojnë puna e copyrighti, shë që ja let's go vazhdojmë. Spra në cash, it's ok, bli hoteli. Hej shari, njëfto me pronarin. Louis V, ko me krytu bo pari. Pari, honorar. Okej. Nice, mi me thonë, pjesa e melodisa të mbëlqy puna bosit. Kjo kongë këkash është ritmike, ta më në kështë verore që më në shmengu. Nuk ka dhe shumë, për shambull shumë ritmike, po është një farë melodie edhe bosit është shumë nice. Për shambull. Pari, jo me parin, ma pagujnë të të vërdit me ty. S'po di qa me bumit. Qell. Wow, qell, e di që s'të pagujnë për me ty. I pas kineve më qartë. Ty, sa thë më kry me ty, e shë që s'moj me najt pa ty.
prej fillimin këj pëlqy i blik. Okay, nice, dhe ishte ashtë shumë nice, sa kesh, është këgja mirë. Kej që ashe me sy, ves për ty, le për mu bej. Hajtë, yeah, me një herë si pianist, kë, në thonë është, kër pianista kërë Amiga të rohë tempë, jo, është të rohë tempë, ja, kongës, si pianist Lyrical sën është të jo ngritë tempë, ja, e kongës o të i shku shumë nivel shumë naltë. Shumë naltë të i shku pjesa e muzikës, pse punat që ja kanë drejqë shumicën e muzikës, ja kanë drejqë kongën, dhe me thonë nuk i kesh pas që ka që impact të se vlerë konga, të kesh pas kë veç vetën, Agon Amiga, si për shembull stash që shekohe me këto. Hajtë së kaluse, yeah, veshe zja ka vlej, e kjo nuk bo më shtruse, yeah, me to nuk do me nejtë, se din që si ko kushte, ko qef me jetu shtrejt, lusë ka ton mu buon nuse, yeah. Ajo, flok, flok. A, si të mas, shke pjesa e rigmi këtë, ajo, flok, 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 flok. A të ma thuj ka gja shumë. Flok, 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 tranaj, me mujt me kap, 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 ajo, flok. Edhe po më thunim pëshim që e ditë teksin për me në konga që e cao dalje, është që... Dhe i qëtar që jëmë të e bo qëtë video që tri herë dhe më thonë që kjo është e tri herë që jëmë të e bo video në punë që dy tjerat nuk ka që më dëllim që aqë mirë, një ma u mështej ke zonë shumë tjetra se për vetë sa zbëllova një sen që pëse nuk unë ka bo, nuk e kom pos kleth mikrofonin heq me me kompjuter. Flok, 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 tranej me mujt me kop, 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 se lëshej. God bless, bro, bëgzuar për shnet airborne, jëm haj rinald, veç vet hasret, kërset, te ku mazën korset, klik, klak, bang, bang, tru, tuk, brusket. Valentino Liberace. Nice, njerës. Shumë fart, shumë të më përqyj, dhe i stasht i një vlerësim u i me dhonë, stasht e dhonë një vlerësim, shtotë. Pse, se nuk kanë të pëlqej pjesa e Agon Amigës, pjesa e Lyrical Sonit është shumë e fort. Dhe më thonë... Më thonë kam brishëm kjo i toqit e atë zimë bolivar. Të vërat jo festivalit, I don't care who you got. Nuk kanë e pa Lyricalit. 5 bjëndina më fort, ku fisht tiba pasaport. Te kom njerin i kom lidet via aeroport. Gjama doni via via el toro matador. Tipi e bret të shpia jo vjen me mundior. Baby pan, shi e ten, on a shop, on a plank. Spend on her, couple bands, hit and run. Had a fling, I'm a dog. Okay. Se puna që pëtë bënojt puna kapiratje se ma bënë kapirat YouTube-ja. Po, dhe i stash është shumë nice. Edhe e që të kjerë, ja, që të kjerë shumë të fort, ha. Që i kanë morë, shumë nice. Po give a bitch, give me head, do you think I go wrong? Me pussy porn star, Johnny Sins. Lever mu bej, hajtë së kaluse. Beshe zja ka vlej, e kjo nuk do më shtruse. Me to nuk do me nejt, se din që si ko kushtet. Ko qef me jetu shtrejt, lusht ka ton mu buon nuse. Ajo, flok, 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 më tra, nej. Do me thon njët që ka që video, do me thon njerëz më sarë me bo like, subscribe, share videon. Shini do tjera, pisa.